Në takimin e parë zyrtar ndërkombëtar në futsal, kampioni vjeshtor i këtij stinori, skuadra Bambu, e ka mposhtur kampionin e vitit të kaluar të Maqedonisë, FC Elitën nga Tetova, me rezultat 6-4. Vendësit nuk ishin as pak mikpritës ndaj Elitës, pasi vetëm pas 35 sekondave shënuan golin e parë me anë të Ramadan Alajt. Saktësisht pas 3 minutave për të thelluar repërsinë e Bambus në 2-0, shënoi përsëri Alaj, i cili pak minuta më vonë asistoi në golin e tretë, kur realizoi Suad Keçi. Por Alaj nuk u ndal me kaq dhe për të treguar dominimin e plotë të vendësve në pjesën e parë, shënoi dhe golin e tij të katërt personal në prag të minutës së 6. Ndërsa për rezultatin final të pjesës së parë, Bambu 5, Elita 0, shënoi Sunaj Keçi tek po zhvilloi minuta 18. Ndërkohë mysafirët në ato pak raste që patën para portës së kundërshtarit, në pjesën e parë nuk arritën të realizojnë. Pjesa e dytë iu takoi mysafirëve, të cilët të realizuan 4 herë përkundër një goli, sa arriti të shënoi Bambu. Brenda 11 minutave të para, tetovarët shënuan 3 herë me anë të Ibrahim Isufit dhe Samir Ramadani, që realizoi 2 herë për rezultatin 5-3. Dhe kur u mendua rikthimi Elitës, ashtu nuk ndodhi, pasi Bambu me anë të Sunaj Keçit realizoi për 6-3. Ndërkohë vetmja gjë që arritën të bëjnë mysafirët deri në fund ishte goli për rezultatin final, Bambu 6, Elita 4, të cilin e shënoi Ibrahim Ramadani pak minuta para fundit. Klubi Elita, njëherë është kampion në edicionin e kaluar të futsalit të Maqedonisë, ishte pjesëmarrëse në Ligën e Kampioneve të Futsalit, ku kishte pasur paraqitje të mirë, duke shënuar fitore ndaj kampionit të Anglisë në futsal, skuadrës Ipswich Town.